Që pas në Radio Lidhën, kena rast. Mas pire se e pranojnë, alarmin shot. Ta shkena me shku në intervenim me shokun tem. Sërin a ardhë të zjarë fiksat, për mi kësirë kushtet e tyne, edhe që fa rruga marrin. A tu kanë gjuhë? Jo. Se i pas kanë edhe vesh më batit, që tu kanë me vesh tash. Këza mirë jo me ku. Kjo është veç me diti Sofjajr, kur të hargjohet, kur do është me dalë. Bambulla. Ok. E ki fotografin e bambullë. Dhe 20 kg dhe. Dhe 20 kg pa isi si në në. Ta shtik, limitën dhe të me jekë për me dhe. Merë frim që ta shlerë se nga... A tu kanë gjuhë? Jo. Jo? Ta është? Jo. Ha? Se baza e zjarë fiksa në Prishtinë, kena me i pytë për rogat, kushtet e tyne, edhe nëse mujna me stimulu një reagim zjarë fiksat. Komplet së të isha të pëshin një vesh, edhe dikun 20 kg pa isje, po dufka me i marë për mrena 1 minuti me kanë gati dhe me kanë vetur për me unisë në regim. Qëtë dhëtë me kanë pa isjet fillestare si i merë intervenu si i parë për zjarë fiksat, kur niset me një intervenim, të thëtë jenë disa pa isje me cilat thejhen gjama, intervenime, do më thonë për dyrë, na i banes, edhe gjithashtu edhe kjo gypi ujtë që mi thonë në aksanja. Që shi thua në gjuhën e zjarë fiksat? Zora, oke. Dhe të qësa i merë intervenu si i parë i zjarë fiksat që niset në intervenim edhe i parë që bashkë me stupa isi shkon derin 4-7-8 ku dhe që ka me intervenu. Tash po këshyrum me stimulu edhe në intervenim edhe po hypi me njanin prej kamiona këtu zjarë fiksat. Duna me cekë që do më thonë mundi ku ka këza i malë. Nja 20 kg i kom kështu në shpinë, nëse mu pak ma kanë letu. Amo po i heke edhe stup gaz maskës e toksizienit. Së përmoj me vete se këzaron, vëllë. Sa shohin zjarë fiksat me një intervenim, ku ka tim edhe ka zjarë, që në ka barabart me pamin që e ki me një letër për para. Më thonë pamin është të mefë, të e ka në një... Për shka të një mënë kjo, më. Ta shkena me shku një intervenim me shokën tem. Ta, të shmet. Gjeni? Vesin fast div. Hajde shku në barë. Po, zakonisht nisni për një intervenim? Sa persona që? Po, sa persona? 5, e në mbarët që që kemi sta. Ok. Krejt që ke përgatitja du të më bu mrena 1 minuti ju me kanë vetur? Po, mrena 1 minuti du të më nisë. Se dhe në... Kjipë kamionet. Po, a? Po. Do më thonë nëse dikush nuk arrin me u bu gati, kamionet nisët. Kamionet dhe ecë, po dhe. Po, zakonisht edhe maherë dolin, zja fiksa, tjenë përgatit edhe maherë. Amo, një minut për mëne është maksimum. Që ndohë për 5 sekunda, 20, 30, ajo është gjendje nga të shmëri dhe është në kamion. Adrenalina ko ka një sinë. A është problem komunikacioni në Prishtinë? Po, është. Shumë. Shumë. Ja ka shumë rrugë që ndodhë që s'mon është më afru ofër në mund. Me lënë kamionit shumë më lartë. Nuk mund është më afru ofër vendit ku kime intervenu? Gjores, po, shumë shpesh në ka ndodhë. S'ke mujtë më afru dhere vend gjore, për shumë. Do është me lënë kamionit shumë më lartë, për me mujtë me intervenu në qatë vendit. Se për ndryshë s'ke mujtë me hija ku nisën zjarë fiksat për një intervenim. Do më thonë mas të fire se e pranojnë, alarmin shot
Shkuj ke alarmi për me nis me u bo gati ka mrena 1 minutë dhe me nis në intervenim. Dhe të të qëtu nga ka zunë informacione, kur është zilja shkur, është dhe të të për nga intervenim matë vogële që nuk rezikohen njërë dhe njerëzve. Kur zilja është e gjatë, për zjarë fiksit është e të mershme, pasi që bëhet fjallë për nga i banes apo shpi, kur rezikohen njërë dhe njerëzve. Okej, okay, që tash prova ti përfundum, edhe e provum që është me intervenu me një rast, tash mundi me përcjell intervistën me kryetarën e shoqatës zjarë fiksave në Kosovë, Muharrem Bekën, i cili ka më folë për kushtet e zjarë fiksave, koeficient i tyre me ligjin e ri të pagave është vetëm 5. 25 rroga baza dhe kur shumëzohet me koeficientin 5 të zjarë fiksave, i bjen dikun 525 euro rrog, pa rrezikshmëria skurgje e cila nuk ju paguhet tash e disa muaj. Të thënë drejtën, çështja e pagave është tash veç. Zjarë fiksat nuk janë të kënaqur me rangimin e koeficientëve sipas ligjit paga, jemi në raport me shërbime tjera emergjente ose të uniformuara jemi në nivelin më të ulët. Domthonë një zjarr fiks është koeficienti 5. Mirë po, nuk është problemi vetëm të pagat, është problemi kryesor është të organizimi shërbimit, është të sistemi që faktikisht jemi pa përkujdesje institucionale, ne nuk e di mas kush është përgjegjës. Sa i bie me qenë rroga nëse e kthejmë shifra? Po nëse e kthejmë në shifra është 525 euro paga bazë. Atje punëtor më thanë që do më thanë një pjesë nalit e për të atje me krej, do më thanë nuk i bie asë? Jo, nuk i bie, duke e jek 11%, tani nuk i bie, kjo është bruto paga. Neto është, duke e jekë në varët sa ka, se pse ka zjarë fiksa të që kanë edhe përvojt punës ma të gjatë, e normal që pagu të përvoja punës, mirë po paga bazë është ajo, dhe manë logaritet brëto. Rezik shmeria nuk është tu pagu asë të jo? Këto e në problemet, thamë kështu, është probleme shumë serios kjo qështë, sepse zjarë fiksa të janë ndërshërbimet me rezik shmeri ma të lartë, të kategorizuara si pas rezikut në punë. Kjo është analizë. Domthonë analiza e rrezikut në vendin e punës se i ka kategorizuar zjarr fiksat të dytët pas minatorëve. Sepse është specifike veçantë. Zjarr fiksi punon në kushtet të në specifika krit veçanta. Domthonë në vend pa dukshëm, në lartësi, rreziku nga eksplodimet, rreziku nga temperatura, në temperatura të larta, të ulta, mandej rreziku nga shenja e konstruksionit. Me një fjallë, zjarfiksi e ka vështirë të menagjerë rrezikun, sepse zjarfiksi nuk mund të shkojë të një objekt, edhe të analizat nuk mund të futim së është rrezik, sepse atje personi lifton me jetën, dhe është misioni i zjarfiksi është shpëtimi jetës njëri dhe të mira materiale. Duhet detyrimisht ti pa e di se çka do ndodhë. Kur që gjitha të gjitha janë në drejtim të daljes, zjarfiksat për zjarfiksa është tjetër. Një pasuri që vetë personit që ka kryu me vite e lene dhe ikë, zjarë fikët do të futet dhe të balafacohet ma të rëzik, mirë po, fatkeqësisht, institucionet tona nuk e kanë parasysh këtë sakrifis, këtë vetë mohim, këtë angazhim maksimal që zjarë fikët e kanë tërgu me vite. Jemi shërbimi i cili, mund thëmë lirisht, me plët argumente, ma i anashkaluari, ma i denigruari dhe ma i shkelurin dhe gjitha kategorit tjera në nivel vendit. Zëti Beka, unë kur kesh atje dhe zjarë fiksat, i veta paga shumë edhe për kushtet, po edhe veshmbathit, përgatitjet u dokshin pak të vjetra. Ata më thanë që është një farafati prej 5 vjetë maksimumi. A i kanë kalu këto 5 vjetë, a janë tu për kujdes institucionet bile për furnizim me pajisje të reja? Janë prag, të është një do 5 vjetë furnizohen me uniformat e zjarës, që shkuen ose intervenuse, mirë po është mungesa dhe pajisja tjera, mungesa e pajisja të përgjithme, mungesa pajisja personalit, duke përjashtu Prishtinën që është diçka më mirë, shumica e njësive ju mungojnë pajisja personalit, sistemi komunikimit, radiolidhje si që janë, mandej, maskat personale, të aparatat frymarrës, pajisjet pa testu, asë një pajisje, e cila është në shërbim të zjarë fiksa që kryen punë nuk është e testuar, që është obligim si pas, është me ligjë, është si pas deklaratës prodhusit, është i obligum si në të kryen kontrolat periodike si pas deklaratës. Nuk bëhen asë një. Dhe më honë, problemi të na është kështu. Prej një tentimit që të zhidhet problemi zjarë fikse, të rangoni nivel qendror, kime met asë me komun, asë me nivel qendror. Zjarë fikse atë jenë pa budget, pa definim të statusit,
pa definim kompetenca menaxhuese. Askush nuk e merr përgjegjësin si menaxhuesi i shërbimit që ti kryej obligimet edhe karshi, po edhe sipas aktemrimit që kim. Ne kemi aktemrimin të nënshkruar me AMEN, kodrat ministrit punës mashme. Buxheti ka mbi në komun, pagat janë komun. Tash ne jemi në kontakt me qeverinë e Kosovës, jemi edhe me ministrin. Mirë po, deri me tash nuk është bo asgjë e duhur. Nuk është zgjidhur asnjë problem. Kemi probleme ende të mos pagesës të ndrimit natës, të festa shtetërore dhe fetare, torja shtetërorit, mandej lëndimet në punë, vetë zjarfiksat e kryen, pasigurime shëndetësore, pasigurime sociale, pa rrezikshmëri në punë. Domthonë vetëm paga bazë, edhe një ndër më të ulët. Në vitin 2022, në fakt 2021 kemi paranëmëruar protestë. Na kanë thirrë në takim, jemi dakordu që për vitin 2022 do të paguen. Ka thirrë qeveria? Po, po, kemi pas takim me zëvendës kryeministrin, Besnik Bislimi, me ministrin e financave dhe ministrin e punës mbrojtëse. Edhe ju ka premtu diçka që nuk u plotësua hala? Jemi dakordu, jenë zotu se gjitha do të paguen. Vitit 2022 ande nuk jenë pagu. Vitit tash... Nuk jenë pagu qka? Shtesat? Shtesat të gjitha benefitet që ju takojnë me ligjë, me ligjën e fuqi. Zoti Beka, edhe në diçka të mërshme mora veshët të zjarfiksat. Edhe me 20 vjetë përvoj punë zjarfiks, dhe të të shtesat që po i mërshin shkaku i përvojës, ishtë dikon 15-20 euro. Po, sepse e ka nullë, dhe në 15 vjetë ka qenë 0.50, ashtë 0.25. E ka nullë edhe përqinjën në përvojt punës. Edhe që është aja ma, po thomë kështu, brengose edhe për nesë uniforma, po edhe duhet tjetë edhe për qeverinë e Kosovës edhe për komunat, sepse zjarfiksit, mosha mesatare e zjarfiksit është në prak të vitët 50, që është mandej, kërë kemë parasysh që është edhe një numër jashtëzakonisht i vogël, shumë komuna në Kosovë veprojnë me ka 3 zjarfiksa në një ndrëm, që është një forcë jashtëzakonisht e dobë për mbrojtje dhe shpëtim, do më nuk ka kapacitete, mandej nuk ka vozica, është numri jashtëzakonisht i ulët, minimum mos themi. Zoti Beka, e kemi rastin tash lëndimit të zjarfiksit të sat Krasniqin, Prishtinë që ka psu lëndim, tron, dhe më të vërtet është përveç aty shprenzimet mjekësore që ja kanë rikë, sepse ka qenë edhe pjesëmarrës si ushtrisë shumëtarë këtu dhe kanë ato benefite, më gjitha shprenzimet tjera, mjekësore është dashë me kry vetë. Dhe më nuk merë përgjithsi për në dhonë si me kry. Mandej, ligjë për siguri, është ndenë punë në preashtën, dhe më asë inspektorati punës nuk ka drejtë në inspektoj. Falë, është lëndu në vendin e punës? Po, në vendin e punës është lëndu dhe lëndim serios ka pësu. Endo është përshim mjekësore dhe nuk dhjet ardhme ati. është bukur lëndim serios që mjekëti nga thonë të shohë mirë, po është brengose fati çështja e shëndetit të tij. Zoti Beka, krejt në fund do të thotë kërkesat e juja, nëse nuk plotësohen, me ligj a ju lejohet protesta ose greva? Greva nuk na lejohet, protesta po. Unë përcitoj një fjalë të Abraham Lincoln që thotë, ku pa drejtësit bëhen ligj, rezistenca është detyrim ose obligim. Unë, si përfaqësues i sindikatës, unë më nuk kam çka t'ju them zjarfiksa. Të gjitha janë shtirë, të gjitha bisedimet janë shtirë. Dhe nëse nuk e morëm një përgjigje, nëse nuk reflektojmë, nuk është gjuhë kërcënuese kjo. Nuk është gjuhë kërcënuese, mirë po ne, unë personalisht nuk di çka t'ju them më, se pse janë shtirë mundësit, janë shtirë të gjitha ato opsionet për një zgjidhje. Dhe atëherë, ne i kemi identifikuar problemet, qeveria është obliguar të zgjidhë. Çka po kërkojmë? Po kërkojmë të drejtat që na takojnë me ligjet aktuale në fuqi, cilë të gjitha këto janë shkelje të drejta të punëtorve. Këtë duhet të kemë parasysh. Dhe onë e kam një presion prej antarqisë, edhe kanë të drejtë, plotësisht kanë të drejtë. Mirë po duke bazuar në misionin e shajtë, shërbimit zjarfikës dhe shpëtimin e jetës, të mira materiale këti vendi, gjeshtin në uniforma, interesat e të qytetarëve, interesat e shtetit, edhe tonat uniforma, ne kemi bërë apel, mos na detyroni që të dalim në rrugë, sepse është hija më e keqe për një shërbim që të protestoj për të drejtat që na takojnë. Ju lutem, nuk po kërkojmë mrekulli, po kërkojmë një tretman ashtu siç trajtohen çdo kund zjarfiksa. Mos na çun heroj,
por le t'i trajtojnë ashtu siç e kanë dhe misionin e shajt. Prandaj apeloj është kombon e fundit, është alarmi i fundit, që nëse nuk dakordohen asociacioni i komunat Kosovës ose pushteti lokal me ministrin e punës të mbarë, financa dhe qeverinë e Kosovës, të ulen të bisedojnë, të analizojnë gjendjen e cila është krijuar pa fajin tonë dhe të dalin me një zgjidhje që të forcohet shërbimi, të organizohet ky shërbim që të arsyton themelimin dhe të jenë gatshëm që të djalin në ndihmë shtetore. Kjo është apeli jam i fundit dhe shpresoj që ne ende jemi në bisedime me qeverinë, ende nuk janë shkput të gjitha, domthonë po presim një përgjigje, ne do t'i drejtohemi thash, edhe që kryeministit, edhe ministri përkohës, edhe komuna dhe komisione, do të kërkojmë që urgjentisht të trajtohet këtë çështje. Nëse nuk marrin përgjigje, atëherë vendosin zjarfiksit, ata janë cilët vendosin, ata ne vetëm e ngritim zërin e tyre, domthonë jemi përfaqësues të tyre, asgjë më shumë.